Ma i preferum i jti. Ushqim s'kam që kam shpe naj ushqim të preferum. Grosha shpe i shkam. Njona prej tyre. Jo, përshëndetje shpe dhe mirë se erdhët te një video e re. Sot nuk jena shpe me Roblox ose me naj loj tjetër. Sot jena me një Q&A shpe. Ju kum thonë, në post me mba pyetje sa ma shumë, s'keni ba shumë shpe, vetëm 12 komente, ka ma shumë pyetje, ka shumë pyetje shpe. S'ka edhe shumë çki ka ba ma shumë, 7 pyetje ka ba. Edhe i lexojmë shpe këtë kadale kadale. Edhe këtu e kena edhe Shqipzën, përshëndetje, Shqipët. Shqipe, ju përshëndes, jena këtu me një Q&A, kena mi lexu pyetjet, Shqipe, për të dy, do me thonë, sa vjet i ki, do me thonë, të dy kena mu përgjigj. Kështu që, a nismi, bro? Hajde nismi kadale kadale. Ka vet Ajani 06. Sa vjet i ki? Unë i kam shpe 16 vjet, edhe ku jeton? Nere e përgjigj në këto sa vjet i ki. Unë i kam 16 vjet, shkoj me Shqipzën shpe. Unë, Shqipet e meja, i kam, edhe unë i kam 16 vjet, Shqipe. Po shpe, të dy i kena ka 16 vjet, edhe pyetja e dytë nga Ajani 06. Ku jeton? Shqipe, unë Vetë jetoj vazhdo. në Shkup, edhe Shqipzoja jeton në Shkup shpe. Të dy jena të Shkupit, edhe na ka thonë veç vazhdo, edhe një zemër shpe. Respekte për ty, Ajan. Respekt, Ajan. Shkojna me Dilanin shpe. Dilani është një Dilan youtuber Vlogs. shpe, nëse e njofni. Dilan Vlogs. Youtuber shumë i mirë shpe. Ki Respekte ka për vet sa vjet i ki, ka desh me thonë sa vjet i ki, ka thonë sa vjet e ke. Sa vjet i ki, ka thonë, unë 16 vjet edhe si thash parës, edhe Edhe unë, Shqipet e meja, i kam 16 vjet. Edhe vetë suksese edhe nga je. Si që përgjigja edhe parzit, Shkupit janë ato dytë. Shkojna me Oldi Keqmari. Oldi Keqmari ka ba pyetje. Ja, so pyetje kështu që. A ke me qitë ftyrën? Ka pyet për në video, a ka me qitë ftyrën? Nërë për nërë shpe Nashta jo. të ardhmen. Nashta në të ardhmen, bojna naj face reveal. Pardokt 27 gang shpe ka ba pyetje. Jo, be, kjo edhe ki pas ka vet për si është kjo video, çfarë video ka me kanë, se se pa di çfarë është Q&A. Shkojna me Almir Maunaj, treshin shpe. A mund është me mba sub, unë të kam, po thot. E shoh mi, nuk e di, pa të boj sub, e shoh mi, të ditë bojna sub, edhe unë edhe Shqipzëja. Nëse don Shqipzë, a do ti me e ba sub? Nashta, ta shoh shka ka postu, shka poston, Po, a e është shoh aktiv, mi shpe. ma thane. Nëse është aktiv, nëse është djali i mirë, e Nëse bëjmë. mundohet naj sen me ba, atër ja bajna sub, Ja sub, bajna shqipe. sub shpe. Edhe sa vjet i ki? Na i kena ka 16 vjet edhe si thash parës. Dytë, e të shkojmë me pyetjen e tretë. A ki femën? Her për nërë s'kam femën shpe, e shoh min të ardhmen me pa t'u kallzoj shpe në Q&A tjetër. Edhe pyetjen ti përgjigje, Shqipzë, për pyetjen e tretë. Po, a kam femën, veç pak të menona. E kam dokët një, ama s'pas na fol moti. Po, kam. Oh. Pyetja e katër, kush të ka inspiru me janë nis YouTube-ës? Po folin herë unë shpe masan e Shqipzëja. Mu shpe për të më inspiru në YouTube më ka inspiru e Taulanti mas shumti, edhe e kum shku edhe Shqip Gamingi shpe moti prej në fillim të YouTube-ës aty prej 2020-ën, 2018-ën, se di prej kur, e kum shiku prej moti shpe ato. Edhe ai është një youtuber shumë i fort, shumë i mirë. Edhe krejt më pëlqen shpe për përgjithësi krejt youtuberat, krejt janë youtuberat mirë. Respekt për gjithë shpe. Hajde Shqipzë, mendimin tënd. Shqipe, mu më ka inspiru mas shumë ti Taulanti, e kum këshirë prej videot e para që ja ka nis atëherë kur dul prej TikTokit, e qitë te YouTube-ën, do me thonë prej që atëherë ja kum nis unë me këshirë. E këshiri pi atëherë edhe kush më ka inspiru tjetër, janë youtuberat e jashtit, Shqipe. I kum këshirë shumë, Shqipe, këto anglest, i kum këshirë shumë, jom inspiru shumë prej atyne, edhe çka. Edhe pyetja e 5. Se sa vjet ja ke fillu YouTube-ës, po thot. Unë Se sa s'kam vjet? vjet, po muj, shpe nja 4 muj kum hedh edhe ma herët video, po pa fol. I ka nja 6 muj me gjithë ato videot, me këto që i kum nis vetëm me za, ka 4 muj shpe që ja kum nis, afër 5. Hajde ti, Shqipzë. Pyetjen e Unë bro, 5. që atëherë. Bashk ja kena nis, Po. ama unë s'jom kanë aktiv shqipe nja 3-4 muj, tash ja kum nis mu ba ma aktiv, elhamdulillah. Edhe qatë shqipe, 5-6 muj, sa patëm. Pyetja e gjashtë. Cila pije preferumja janë shpe? Pije preferume shpe nuk thom që kam, po Golden Eagle ish kanë njëna prej tyre shpe. Unë Pija- shqipe Monsteri. Monsteri. Po, se Shkojna. ndroj Monsteri. Shkojna atër me pyetjen e shtatë. E gjashtën e sosëm, shkojmë te e gjashta, shkojmë te e shtata. Gjashtë shtatë, shpe cili ushqim o i preferum i ti? Ushqim s'kam që kam shpe naj ushqim të preferum. Grosha shpe i shkam. Njona prej tyre. Me preferum një shpe grosha. Ose edhe nëjse tjetër nuk është që si ha shpe, po i ha keq, po grosha është njëra prej tyre. Edhe flinja shpe i shkon e mirë, shpe po edhe flinja është e mirë. Atër shkojna me shqipzën shpe. Shqipe ushqimi jem i preferum është gumish me asi gullash me mish shqipe. Gullashi me mish më knaq. Edhe po thot këto janë pyetjet e mia nga Almiri shpe. Almir, për ti respekte, vlla. Respekte për keq që kam ba Mos e pyetje po shpe bam këtu. video. Unë të regoj Respekte shpe për keq, nëse bëj naj respekte për Q&A, Dilanin, po keq shpe respekte kena. Edhe shpe vetë vazhdoni. nëse doni në Q&A tjetër, po ju s'keni ba shumë pyetje, kështu që bani për Q&A tjetër ma shumë pyetje, bëhet videoja më e gatshme. E bajna videon sa më të gatë nëse keni ma shumë pyetje, ja u kthejmë kejtve. Edhe nëse di çka me thon tjetër shpe. Kejt va kena përgjigj pyetjet, respekte për gjithë shpe. Hajde shpe edhe ne, me çka të zojna me përfundu, kjo ishte Q&A-ja shpe. Keni ba pyetje të mira shpe, kum prit ma shumë po s'keni ba. Kështu që me çka s'ne dojna me përfundu, mendimin e Shqipzës e shohmi tash çka ka mendu për pyetjet e tuaja shpe. Shqipe, pyetje keni ba pak, ama keni ba pyetje të mira, respekte për keq, shqipe. Q&A tjetër shpresoj që keni ma shumë pyetje, shqipe, inshallah. Edhe çka që s'po di çka me thanë tjetër. Edhe me çka s'ne dojna me përfundu, nëse doni më shumë video, sa ma shumë like-a, subscribe, shkoni edhe te kanali i Shqipzës, bëni like-a, subscribe-a. Edhe shihemi videot e radhës, shpe ju rujt Zoti. Përshëndetje bro. Shqipe ju përshëndes, ju rujt Zoti kejtve, shqipe dhe mia, Kejtve ju shpe. dua të gjithëve. Ciao, Bye ciao. bye.